frutat e thatë, sepse janë të pasur me vitaminë E, dhe na ruajnë nga agentët patogjen të jashtëm. Frutat e thata janë bajamet biles janë edhe antioksidant, ndihmojnë shumë dhe në parandalimin e infeksioneve respiratore. Se shpeshherë njerëzit do frutat e thata i ngatrojnë edhe me ato frutat të cilat i marrin dhe i thajnë vetë. Prandaj e thash te kjo pjesa. Janë, le ti përmendim, janë bajamet, arrat, lejthiat. Okej. Gjithashtu duhet konsumojmë patatet e ëmbla, karrotën, të kuqin e vezës dhe kungullin portokalli, atë të famshëm në Halloweenit, sepse të gjitha këto janë të pasura me beta-karotenin, që ndihmon shumë si në rritjen ashtu edhe në forcimin e sistemit imunitar. Konsumim të mirë kanë kërpurdhet, sepse janë të pasura me selen, me beta-glukan, thelbësor këto për të aktivizuar ruazat e bardha dhe për na ruajtur nga infeksionet. Gjithashtu edhe peshku, sidomos salmoni, përveçse është i pasur me omega 3, është i pasur me vitaminën D dhe ndihmon gjithashtu në infeksione, në parandalimin e infeksioneve respiratore. Dhe në fund, kosi, qumshti me pak yndyrë të skermuar, ndihmojnë në rritjen e sistemit imunitar dhe gjithashtu japin një restart florës intestinale. Mirë, si mund t'i ndajmë në vakte këto për të cilat ne i përmendëm për të pasur dhe regjimin ushqimor shumë të mirë, po edhe për mos konsumuar në tepri? Kosin, qumshin mund ta përdorim shumë mirë në mëngjes. Edhe në mbrëmje nuk është. Edhe në mbrëmje, peshkun për drek ose edhe në darkë, gjithashtu me kontornë perimesh, me patatet e ëmbla që thash, me karrotat. Frutat e thatë mund t'i konsumojmë shumë mirë si vakt i ndërmjetëm, pra si snack. Ndërkohë, për përdorimin e frutave, duhet konsumuar para buke apo pas buke kjo përdorimi i këtyre frutave normali, për shembull mollën, portokallin? Po, normalisht këshillohen 2 deri në 3 porcione fruta në ditë dhe këshillohen si vakt i ndërmjetëm, që do të thotë 2 orë mbasi ke ngrënë ose 2 orë para se të hash. Do të thonë këshillohet një për shembull para dite dhe një frutë tjetër mbas dite. Po dhe kërpudhat janë produkte të cilat besoj duhet jenë të mira për këtë periudhë? Po, sepse janë të pasura me selenin, me beta-glukanin që aktivizojnë qelizat ruazat e bardha dhe na ruajnë nga infeksionet. Pra kombinimi këtyre produkteve që ne përmendëm bën që ne kemi mënyrë shëndetshme. Mirë, po në momentin që ne jemi në këtë periudhë, nuk kemi kujdes për të pasur një imunitet mirë, duke përdorur një dietë ushqimore, le të themi kemi abuzuar, qoftë me veten, qoftë me ushqimin, dhe kemi ardhur në të periudhë që jemi të prekur nga virozat. Kush janë ushqimet që duhet t'i konsumojmë më shumë në këtë periudhë për të pasur, për ta kaluar sa më lehtë, le të themi këtë? Kur jemi me grip, duhet konsumojmë frutat si portokalli, kivi, citro, mandarina, që janë vitaminën C. Dhe gjithmonë kur jepet ai ilaçi, gjithmonë mbrapa jepet ai vitamina C dhe antibiotikët. Kështu e marrim në mënyrë natyrale. Pastaj perimet me gjethe jeshile, ortagjet, spinaq, brokoli, lakër. Gjithashtu duhet konsumojmë shumë ujë, çajrat bimor, mundësisht duke i dolcifikuar me mjaltë, dihet që mjalti ka efekte shumë kurative, kështu që mund t'jeni dolcifikant perfekt për çajin. Duhet hajmë ushqime të lehta, supra të ngrohta me bazë bishtajoresh apo drithrash, të pim lëngje frutash të freskët. Gjëra të tilla. Dhe ndërkohë nuk duhet të konsumojmë alkoolin kur jemi me grip, gjithashtu ëmbëlsirat ose produkte me shumë sheqer, ushqimet e skuqura, sepse normalisht janë ushqime të rënda dhe përkersojnë procesin e tretjes. Dhe normalisht nëse ne jemi me grip, jemi gjatë një gjendje jo optimale, kështu që konsumimi këtyre produkteve bën që ta përkersojmë më shumë gjendjet. Edhe duhani normalisht nuk duhet pirë kur jemi me grip. Ndoshta nuk të vjen për konsumuar duhanin. Edhe pak si. Megjithatë, po sporti dhe aktiviteti fizik si ndikojnë në forcimin e imunitetit? Regjimi ushqimor i ekuilibruar, i ndërthurur me aktivitet fizik dhe me një stil jetese të shëndetshëm kontribuojnë vetëm për mirë për sistemin imunitar. Duhet kemi parasysh që të bëjmë gjumë të rahatshëm, të plotësojmë ato orët që na duhen, sepse gjumi përveç se na rrit përqendrimin, na shploll, ndikon shumë dhe në sistemin imunitar. Duhet gjithashtu të shmangim çdo burim të mundshëm stresi, sepse stresi ul në fakt imunitetin dhe dobëson ruazat e bardha, duke bërë kështu që t'ia zvoglojë atë aftësinë për të ndërmarrë veprime ndaj kundër inflamacioneve të ndryshme që mund kemi. Pra duhet, le të themi, duhet bëjmë aktivitet fizik gjatë kësaj periudhe. Aktivitet fizik, stili jetesës pra lidhet me gjumin, me evitimin e stresit, me një regjim ushqimor të ekuilibruar, janë një zinxhir i tërë që... Jo, kur i mendon kështu dhe mënyrën se si ne i flasim janë aq të bukura, por që në jetën e përditshme jo të gjithë ose pjesa më e madhe nuk është se zbatohet. Prandaj po them sa më shumë të mundemi të arrijmë të bëjmë këtë gjëra. Mirë, kush është një produkt që cilin ne nuk duhet ta heqim nga tavolina për të pasur një shëndet më të mirë?
Janë të gjitha këto produkte që përmenda më parë. Nuk kanë një të veçantë. Jo, një ndërthurje e tyre her pas here na bën që të jemi gjithmonë mirë edhe me regjimin tonë ushqimor, por edhe në këtë rast duke rritur imunitetin dhe nuk e na bërë më të shëndetshëm, më të fortë. Po tek pjesa e çajit, kush çaji është ai më i miri për të konsumuar në këtë periudhë? Ka çaj rabimor, për shembull në bazë echinacea apo semi di pompelmo, ky i fundit është praktikisht ekstrakt i marrë nga faret e qitros. Dhe siç hudra, shumë bëhet edhe ky si antibiotik natyral dhe janë antiviral. Gjithashtu për shembull arboristët këshillojnë shumë edhe verat mjekësore, që janë enolitet, janë përgatitje farmaceutike të cilat bëhen nga bima e tretur në verë. Dhe ka shumë enolite edhe për këtë punë, për të rritur imunitetin, antiviral, etj. Dhe këto duhet të konsultojmë me një mjek... Me një mjek herborist. Herborist që për të marrë këto... Sepse të gjitha këto bim që përmenda, serviren ose në mënyrë integratorësh, ose çaj bimor. Teknikë gjende? Ka disa, po. Kështu që është mirë të konsultoni me të tillë mjekësh edhe mund të kaloni një dimër le të themi sa më të mirë dhe viroza. Ndërkohë Arlin, ndonjë këshill të fundit nëse ne e lam pa përmendur dhe gjithsesi jemi në fund bisedës. Mendoj që i thash pak a shumë gjitha, këshilla ime e fundit është kujdesuni për veten tuaj, për trupin tuaj, sepse është i vetmi vend ku ju jetoni. Mirë, unë falenderoj shumë që ishe në këtë bisedë të këndshme për këshillat që ne dham dhe do të jemi sërish javës tjetër me të tjera këshilla dhe me të tjera le të themi me të tjera produkte të cilët janë të shëndetshëm për trupin tonë. Faleminderit shumë. Ishin në studio. Mirë, Kristi, fjala është për ty. Arlinda, të falenderoj për këshillat që ndoqën, pasi janë këshillat të cilat duhen dhe mjaft të dobishme në këtë stin. Miq të dashur, pra folëm pak më përpara për historikun e kapeleve, më saktë nëse përdoren për raste ku është ftohtë apo për raste mundane si evente, si përdasma, pasi ka dalë në modë tash që vjen ato kapelet e bukura në përdasma bashkë me atë vellën që shoqëron nga mbrapa. Juftoj që të ndjekim një material për historikun e kapeleve, do rikthehemi përsëri në studio me mjekisha të ftuara për të folur për kapelet.